Përshëndetje të dashuar dashës, mirëserdhët edhe këtë mbrëmje tek dritarja e artit me mua Kristanja Çenën. Sot në studio do të flasim për një temë që mua më zhdukur mjaft interesante dhe ajo është pikërisht tema e ilustrimit edhe e animacionit. Dhe për të na folur më shumë për këtë temë, unë kam ftuar në studio artisten Joana Selishta. Joana, përshëndetje, kënaqësi të kem studio. Përshëndetje, faleminderit ty që më ftove sot. Jam shumë e lumtur që je këtu edhe të na flasësh jo vetëm për ilustrimin dhe animacionin, por edhe për punën tënde më të fundit që është ilustrimi i tre kopertinave të tre librave. Sa e gjykon ti një libër nga kopertina? Shumë. Është gjë e parë që të tërheq kur e shef. Jo vetëm librin, por çdo objekt, por tek libri ka diçka që është si indikuese për të thënë më lexo. Domethënë, dhe sa më interesante të jetë kopertina, që nga fonti, që nga ngjyrat, është edhe, si thua, imazhi flet më shumë se fjala dhe është ajo që ta përmbledh dhe para, pa lexuar akoma as hyrjen, kështu që është goxha e rëndësishme ta gjykosh. Po. Ti në punën tënde je më shumë e fokusuar në metodën e krijimit tradicional, pra atë me dorë dhe që krijohet me laps, apo në metodën digjitale? Unë preferoj vetë tradicionalen, por sigurisht që e përdore digitalen. Janë në ditë e sotme janë të duja të digitale është tepër e rëndësishme, por tradicionale është ajo që mendoj. Ja, për shembull këtu në ekran kemi po. Një këtu është një punë ime personale, është si thua autoportret dhe është e punuar në mënyrë tradicionale. Tradicionale pra? Në letër, në mediumin e letrës dhe në një mix bojrash në bazë uji. Dhe më thënë, kanë një ndjesi shumë interesante, kur mund të luash me ato, gogja. Kanë dhe qëndron të freskia gjithmonë. Dhe sigurisht dhe të tjerat janë me akuarel, gjithashtu. Preferojnë dhe njerë të përdore dhe rapid apo lapsa, qëfar mund të kemë unë në tavolinë. Mjetët të ndryshme. Është një mix mjetësh që ka një rezultat, për mua është nuk e kalon dot digjitalja. Okay, shojmë edhe disa nga punimet e tua digjitale, se edhe ato faktikisht më pëlqejnë shumë. Ti ke një cikël me figura të ndryshme shqiptare. Po, kjo në fakt është e pa përfunduar. Unë e kam nisur në karantin, kot nga qefi, dhe është e ajo me maskën, është motra tone dhe e bëra maska tone, sepse ishte duke mbajtur një maskë. Janë mediumi digital dhe pastaj vazhdova ti bëj dhe të tjerat, duke marrë figurat që mendoj unë se janë, jo mendoj unë, por janë më të famshmet për Shqipërinë dhe me një kthesë komike, por gjithashtu dhe stili ndryshon goxha, do më thënë duket si ngjyrosja vjen më grafike, por ka dhe një ndjesi si mozaik. Ja, për shumë, kemi nudon e parë shqiptare. Po, kjo është një nudo. Të censuruar në këtë rast. Po, kjo është kunja, sepse vitet kur është bërë nga Marubi, ajo ka qënë një periud goxha fanatike, do më thënë nuk bëhe fjalë, imagino të shihen një nude, ishte shumë e pa pranueshme, kurse sot që supozohet të jemi më mendje hapur, është në rrjetet sociale apo në përgjithsisht kudo, nudo apo pjesa e gjoksit censurohet dhe kjo ishte ideja, domethënë, si kontrast i kohëve. Një punë tjetër nga këto digital, nga cikli digital që më tërhesh vëmendjen, është Zogu. Zogu, po. Vedi Zog. Ose Zogu vogël. Tepër shumë ky detaj i puplave. Po, ajo është shumë e kujdesshme ndaj detajeve, apo jo? Po, ja, më pëlqen, sepse mendoj detaj është ajo që të ngjen në mendje. Unë normalisht, të gjithë artistët janë ndryshe, por që kapem pak me detajet. Për shembull, një tjetër përveç puplave është edhe hija e mustaqeve të Zogut, që ngjan si hija e shqiponjës me dukra. Po. E flamurit. Cilat janë tematikat që përdor më shpesh në punën tënde? Ato që të frymëzojnë tematikat, unë rrotullohem gjithmonë tek gjërat që më ndodhin mua, mund të jenë temat e përditshmërisë apo të gjërave që unë, si të thuash, i ndjej fort. Gjithmonë përfshi nga një element të natyrës, për shembull që kam nevojë për të,
ose duke përqafuar pemën, si ajo që pam. Mm-hmm. Këto janë pak a shumë, ato që unë dua më fort. Ose që dhe nuk i dua më fort. Si, si të thuash, si një formit të nxjerrit në pa, diçka që jo të gjithë e diskutojnë në përditshmëri. Dhe me thënë, jeta jote e përditshme përfshin edhe periudhën e karantinës. Po. Edhe nga karantina ti ke bërë punë, do me thënë ke prodhim të ri nga karantina, ke bërë një animim me një filxhan. Do na e shpjegosh pak? Ai është, ka nisur në fakt si thjesht një ilustrim dhe doja që në të nxjerrja mënyrën se si njerëzit kapeshin dhe që të sonin veten me gjërat e vogla të ditëve që ishin aq sa të mbyllura, po aq edhe me mix emocionesh. Për shembull në këtë rast është një filxhan kafe, mm-hmm. ajo që na u bën më sa hapnim syt, si të thuash, dhe përgjigjet një rrug. Po, përgjigjet që njerëzit i gjejnë kur lexojnë kafen, për shembull dhe ndihen mirë, pavarësisht se mund të jenë jo të vërteta gjithmonë, domethënë mm-hmm. të bën të ndihesh mirë dhe një si një komfort për periudhën që ishte goxha shtrënguese për gjithë. Po që tek arti, të bërit art është një mënyrë arratisje. Ka qenë në atë kohë. Qofse për gjithë. E përmenda në fillim që ke bërë ilustrimin e tre kopertinave të librave. Mm-hmm. Sa është vlerësuar puna jote? Sa vlerësohet puna e një artisti që bën ilustrime librash? Varet për ku po flet. Varet dhe cili është klienti jot, kur ti bën një ilustrim në rastin libri. Në rastin tim është vlerësuar goxha nga publiku. Po nga ana monetare? Nga ana monetare? Vlerësohet një artist nuk... në Shqipëri? Supozohet të vlerësohet, por në preferoj të mos them shmime. Okay, shmime. Shmime. Mos flasësh gjëra negative, më mirë mos flasësh fare. Po. Okay, ne do t'i kalojmë tre kopertinat e tua për t'i parë edhe publiku. Kjo është kopertina jote e parë që... Po, kjo është kafshët dhe kopertina është kjo dhe të tjera, dy të tjera janë në mediumin e letrës, janë ilustrim tradicional, punuar me akuarel dhe lapsa në bazë ujë, por në qëfë se do të shpjegoj konceptin. Po, për shumë të komentojmë parën. Okej, okay, e para. Kafshët. Normalisht unë i qëndroj... Se ka shumë subjektet ndryshme, janë këmbët e njeriut, është varka, janë njerëzit si për varkës, po, atere... është zogu... Ai është një figurë antropomorfe, është një miks gjymtyrës siç e shpjegove, sepse gjithmonë i qëndroi një përshkrimi të vogël të dhënë për librin. Normalisht nuk është akoma, nuk ka qenë i përkthyer në shqip, kështu që nuk kam patur mundësinë që unë ta lexoj nga fillimi deri në fund, sepse dhe afati kohës do të veten. Por mund ta shpjegoj edhe procesin që në bazë të një paragrafi për mbledhës, përveç këti, unë krijoj një impakt të parë. Dhe shpesh herë që ndroj dhe te e para, pavarësisht se bëj disa prova, skica të ndryshme, sepse është më e vërtet ajo që të godet e para, se sa kur e mbi mendon, e mbi studion, pa lënë më njanë, sigurisht dhe research-i është pjesë e punës, sepse unë duhet të di detaje kur është shkruar dhe si ka qenë jeta në kohën kur është shkruar dhe se si e çfarë ndjesie ka vetë autori, si është ai si person dhe normalisht pjesa ime personale si e gjykoj unë. Në rastin e kafshëve është që bëhet fjalë për marrëdhënien e njerëzit me kafshët, kur në fund të fundit njeriu është thjesht një tjetër krijesë e tokës, as më pak, as më shumë se to. Dhe simboli i varkës, arkës së Noës, që është, si thuash, origjina e në bazë të Biblës. Pra ti nuk ke mundësi që ta lexosh të gjithë librin, pasi nuk është i përkthyer në shqip. Dhe si e merr informacionin? E merr në pjesë të vogla, domethënë ke një pjesë të vogël të librit të përkthyer. Siç thash që kam një paragraf, interneti ka pafund gjëra. Qofse është bër një film, shoh filmin, kritika që janë bër, mesazhe të njerëzve të ndryshëm që kanë lexuar dhe
gjykimet e tyre për shembull. Është një punë e tërë e cila fshihet mbas këtij ilustrimi apo jo? Po. Sa kohë merr që nga fillimi i kërkimit të informacionit deri në realizimin e kopertinës? Sa kohë duhet? Atëherë që të bëj një punë timen të mirë, si të thuash një diçka origjinale e sepse shumica, me thënë drejtën, i bien dhe shkurt për për fajt të kohës. Mua më duhet rreth 2 javë, një javë ja përkushtoj researchit, kërkimit për informacione dhe saktësinë e rrjedhës ngjarjeve, bla bla bla, çdo gjë, dhe java tjetër për duke nisur nga provat, skicë dhe pastaj ajo që përzihet ka maksimumi 3 ditë kohë për zhvillim. Ok, komentojmë edhe kopertinën tjetër të librit me titullin Vajzat e fshatit. Vajzat e fshatit. Më bën përshtypje detaj i këpucëve. Po, atëre, ajo është fokusi kryesor, këmbët dhe veprimi që ato po bëjnë, duke hedhur një hap për para, sepse brënda në liber bëhet fjalë për një vajzë, që është personazhi kryesor, e cila nga jeta e më parshme, që ishte në fshat, që këmba mbrapa është me me çizme, me kambale dhe në një terren të vështirë balte, që simbolizon fshatin, ajo hedh një hap përpara sepse shkon në me studime në kryeqytet në Dublin. Bëhet fjalë edhe për vendin në Irlandë, domethënë dhe nuk e di pse më jep atë. Po, veshja normalisht sipas viteve që mos të kaloj gjatësinë e fundit për shembull apo dizajni i valigjes, po. Dhe normal, nuk e di pse më jep gjithmonë Irlanda dhe vendet andej nga Anglia një hije jeshile nga natyra, kështu që edhe pak të ftohtë. Pak të ftohtë dhe me shumë jeshillëk. Po kopertina me numër 3, e cila titullohet Kosherja. Edhe kosherja, i njëjti proces gjithmonë, është një ndërtesë e shkatëruar në pamje të parë, sepse i përket viteve të luftës civile në Spanjë dhe tregon se pavarësisht rënojës dhe asaj gjë së shkatëruar, njerëzit nga më të ndryshmit stereotipe të, edhe të gjykuar, paragjykuar, mblidhen dhe jetojnë si një koshere, si të thuash. Janë tregime të ndryshme, por që më dha atë ndjesin direkt që duhet të gumëzhoj diçka, por duhet të mbaj dhe pjesën e tragjike të që lë lufta gjithmonë, ajo e thyera dhe kontrasti dritave poshtë që vazhdon edhe pasaj. Subjektet që pikturon të treja këto kopertinat e librave, i shet diku për shumë këmbët e kopertinës të vajzat e fshatit, na e trego pak, a janë këmbët e tua? Pa. Këmbët janë referencën nga unë, se normal është shumë e vështirë të gjesh, kure imaginon diçka në mendje, shumë e vështirë të gjesh një referencë në internet, më ka pa fund, por që vjen më e sakt, më e vërtet, kur thjesht në më thëmë po të shohësh në celular, unë e kam veten time, në më thëmë duke mbajtur dhe duart, se më duen në këndet ndryshme që nuk kam ga i shohë ndryshe, kështu që. Edhe të tjerët pastaj janë te kosheria për shembull, përveç arkitekturës që do të bazohen pa tjetër në një foto, pjesët e njerëzve, figurat e njerëzve janë të bëra nga mëndja, si të thuash, që mos edhe të dalohen direkt, të më thënë. Ishte hera jote e parë që mereshe me ilustrimin e kopertinave të librave? Po. A ishte sfiduese për ty? Sfiduese po, por jo më shumë se sa qef, dhe më thënë, më përqen. E ndjeje veten ti të lirë si artiste për të realizuar atë çka ti dëshiroje që të bëja? Dhe më thënë, ideja jote është çuar deri në fund pa ngacmimet jashtë. Po. Por për këtë tre kopertina, po. Joana, është më bukur që të ilustrosh libra për fëmi apo libra për të rritur? Për fëmi, unë nuk kam bërë akoma ndo një libër, por është ajo që dua të bëj më shumë. Pëlqen që të bësh libra për fëmi? Për fëmi, po. Po sigurisht të dyja janë interesante, sepse tek pjesa e fëmive e ke imaginatën pak më të zhvilluar. Duhet me ndosh si e shë botën një fëmi, dhe më thënë dhe gjithmonë është më me ngjyra. Kurse për të rritur pastaj është më
filozofike, mendoj unë. Duhet të futesh edhe një çik më shumë në mendime se sa thjesht në imagjinat. Që janë në balans, më i preferoj të dyja, por dua të merrem një ditë më tepër me pjesën e ilustrimit për fëmijë. Unë duhet të ndalesha pak këtu për të folur për një paragjykim që ndodh rëndomt. Që është paragjykimi që ilustrimet e kopertinave të librave janë më së shumti tek librat për fëmijë. Por të tre ilustrimet që ti ke bër janë libra për të rritur apo jo? E ndjen ti këtë paragjykim apo thjesht më duket mua? Nuk e di. Ka thënë dikush për shkakun që është libër për fëmijë, ky e ka ngatarruar? Jo, jo, nuk e besoj. Nuk është se ka një moshë të caktuar se kush do ta lexoj, por besoj mendoj nga 15 e lart që edhe mund ta kuptojnë apo 16, pse di. E kuptoj. Nuk më ka rënë për rast që të dëgjoj këtë. Ti shndron gjithmonë besnike një stili apo eksperimenton në punët e tua? Tani, do, çdo punë do ketë atë frymën tënde. Por mirë është të eksperimentosh me shumë stile të ndryshme, sepse nuk i dihet cili është më i përshtatshëm. Për shembull, unë preferoj të dikur kam pasur një synim, dua të pikturoj apo ilustroj si X artist, shembull që realisht më ndrohen çdo muaj, sepse ka shumë artistë të rinj që janë goxha të talentuar, por është më mirë që të provosh edhe për shembull çdo pjesë tradicionales dhe digitalen. Dhe ndoshta ajo që ti ke më pak besim se je mirë, mund të jetë ajo që ti e qan. Nuk e di. Përveç lapsit, cilat janë mjetet që përdor? iPad, çfarë përdor për të krijuar punime digjitale? Atëherë në fillim që unë kam prekur, ka qenë goxha vonë sepse e kam refuzuar dhe vetë të punoj digitalisht, thjesht nuk më ngjiste, por kam filluar të punoj me në celular, në sketchbook, dhe pastaj kalova në Wacom. Okay, dua të them që ka bëj këtë pyetje për të treguar që mjafton një mjet. Po. Sa do i lirë për të krijuar. Se ka pasur shumë personazhe, shumë muam kanë ardhur në studio dhe më kanë thënë këtë gjë që e kanë nisur me mjete shumë të lira për. Jo, shikoj, për shembull ato punët e cikli i figurave shqiptare janë bërë të gjitha me laps në celular. Një celular Samsung. Dhe nuk është nevojshme të kesh gjën më të shtrenjtë apo më të mirë që të bësh diçka të mirë. Sepse është edhe lapsi, nuk është dora jote që e bën punën, domethënë nuk është mjeti, kështu që Joana ka mbaruar edhe multimedia, bachelorin, edhe dihet që ne tek Atelieri Multimedias merremi më së shumti edhe me pjesën e konceptit. Ky koncept ka shërbyer në këtë punë që ti po vazhdon të bësh edhe mbas mbarimit të shkollës. Po normal, sepse multimedia të stërvit edhe mënyrën e të logjikuarit, e të marrit një gjë, një fjalë dhe të parit atë në disa këndvështrime. Kështu që normal që të ndihmon. Edhe pse mund të jetë jo në interesin tënd. Kush janë projektet e tua të fundit? Atëherë, unë për momentin po merrem me një projekt që është i suportuar nga Europe House dhe ka tematik ka në fokus femrën dhe më tepër ato femra që punojnë punë të dominuara nga meshkujt që kanë qenë apo janë akoma të dominuara nga meshkujt. Është një projekt më tepër temë sociale se sa e nisur me syrin artistik dhe mund të them vetëm kaq për momentin. Do jetë hapja në datë 26 dhe do qëndroj një ditë hapur për këdo që mund të doj të vizitoj. Tek okay. Europe House. Për të kthyer edhe një herë tek ilustrimi, Joana, e morëm vesh për projektet e tua që do jemi shumë të lumtur që t'i ndjekim edhe të gjithë ju që e dëgjuat Joanën mund të bashkoheni. Por unë do vazhdoj me një video të vogël që Joana e ka bërë posaçërisht për programin Dritarja e Artit. Edhe ajo është realizuar në studion e Joanës. Po, atëherë është një punë
një shembull se si vazhdon procesi punës, si e bëj unë. Nis me një blog që shikoj kë kam për të bërë sepse i ruaj aty idet, më lind një ide në moment, thjesht e hedh. Pastaj nis me një skicë të shpejtë, pothuajse si zgaravin, sa për të hedhur kompozimin e letër dhe vendosjen. Pastaj rregulloj çdo form duke ia dhënë në stilin tim. Dhe detajet patjetër dhe pastaj kaloj tek po tek ngjyrosja, shpesh përdor penelat që janë më praktik më të shpejt, dhe akuarela për të bërë ngjyrosjen e parë, si thua, se janë disa faza. Si e bën vendosjen e ngjyrës? Ke ndonjë preferencë në lidhje me ngjyrën? Po, në fakt, gjithmonë nis shoh ngjyra që është më e tepërt, më e shumë, si mund ta them, dhe mbaroj punë me atë. Pastaj me çdo ngjyrë tjetër, domethënë mbaroj me ngjyrat, pa i rikthyer edhe një herë tjetër dhe pastaj kaloj tek detajet e tonet e ngjyrave, nëse ka nevojë për linjë apo ndriçim apo. Kë ke pikturuar aty? Nadjen. Nadja. Një të ftuar që ke patur dhe ti. Po, Nadja që ne ka folur për fotografinë me film. Joana, cila është ëndra jote më e madhe për ta çuar këtë profesion? Që bëj librat e mi me ilustrimet e mia dhe të bashkëpunoj me autor të rinj. Do ja sugjeroje ti artistëve të rinj që duan të vazhdojnë këtë rrugë se ty? Ose ke një mesazh për... Në qofë se të vizatosh, të ilustrosh, të bënd të ndihesh mirë dhe realisht e pëlqen, jo vetëm se e ke hobi apo mund është të bësh, atëherë normal që duhet t'i japësh një shans, t'i japësh një shtyz vetës, pavarësisht shumë pengesave që mund të dëgjosh tek ne, për shembull, jo po çështja financës e tjerë, të sepse njëri që ka vërtet aftësinë atë që bën, do njihet, do paguhet që është ai problemi, për shembull. Kështu që me që e bëm gjithë këtë bisedë edhe unë të nisa me pyetjen a e gjykon ti një libër nga kopertina. Dua ta mbyll me pyetjen, a duhet gjykuar një libër nga kopertina? Për shembull, dihet që është shumë e thjeshtë që me Photoshop bësh një kopertinë, për shembull zakonisht janë këto librat që janë bërë edhe film. Merret thjesht një frame nga filmi edhe vendoset tek kopertina e librit. Nuk e dihet a është e drejtë autorit e dhënë, me thënë të drejtën. Po, a i shton vlerën librit kur ti e ilustron me dorë, pra dua të them që a tregon edhe vlerën e librit brenda rëndësia që i ke dhënë për jashtë? A i është qëllimi që të tregoj një vlerë, të jetë të tregoj një vlerë, për mos të tregoj dhe shumë, të jetë diçka që ty të tërheq për të futur brenda në libër, që ti ta lexosh, jo thjesht më pëlqen kopertina dhe thjesht po e marr për kaq. Pra një libër i mirë meriton dhe një kopertinë të mirë. Po, normal. Joana, shumë faleminderit. Ishte një informacion shumë i nevojshëm për gjithë ata që na ndjekin, edhe për ta ditur që puna jote duhet vlerësuar, edhe është një punë që merr shumë kohë. Edhe do shumë kërkime nga ana jote për ta realizuar. Joana, shumë faleminderit, uroj shumë suksese dhe shpresoj që do të shohim projekte të tjera edhe me sa më shumë ilustrime kopertinash librash, sepse ne jemi shumë krenare për ty që të kemi shoqe edhe i shohim librat e tua që i ke ilustruar në panajër dhe na bën shumë qefi. E njëjta edhe për ty. Faleminderit. Bash do të shihemi javën tjetër, mirëpafshim.